شمعت فرحة تضوي قلوب والكل غنى بأحلى غروب. يدربون يوم محمد صلى الله عليه وسلم كاتين vazhdues i asaj për të cilën kanë alarmuar të dërguar të Allahut. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam khatam an-nabiyin, vula e pejgamberisë, ka thënë për veten, o vëllezër, se ka ardhur në krahasim me umete të tjera, umeti i tij alaihi salatu wasalam, se i përket kohës se njerëzia se do të jetojnë në dunjë, ka thënë asë sikur koha prej i qindijes dhejrë në kone akshamft. Koha e umetit Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem që do të punon është prej kohës i qindijes dhejrë në kone përëndimi dhjilë dhejrë në kone akshamft. Para me ndoni vëzër, në kone e Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem dhjilë e kone në kone i qindijes, tash ku jemi na? Andaj në atë kohë ka thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, i ka zbrit Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, iqtarabat is-sa'atu wa inshaqqa al-qamar. Mushrikët kanë kërku nga Muhammedi sallallahu alaihi wasallam një shenjë të pejgamberisë, se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e Allahu xhallahu ala nuk e ka tregu vetëm shenjën e pejgamberisë, por ju ka tregu edhe origjinën e asaj. Pse ka ardhur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Origjina e asaj për të cilën ka ardhur Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është të tregon njerëzve se kiameti është shumë afër. Dhe me afrimin e kiametit afrohen edhe fitnet. Me afrimin e kiametit afrohen edhe rrenat. Me afrimin e kiametit besohen edhe rrenat. Me afrimin e kiametit njerëzit janë potencial nga naiviteti dhe nga epshi, i cili epsh nuk vërejet dhe në shumicën e rasteve vjen në formën e fes. Ju paraqitet njerëzve në formën e fes, ju përzihet feja me epshin, ju përzihet biznisi me fen, ju përzihet dunjaja me fen. Dhe kështu me radhë prej përzirjeve që ju bëhen njerëzve, na tregoi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ymri i këti umeti, kohë e këti umeti është prej kohës i qindijes deri në kona akshamit. A pra me ndavë lezër, 1400 kusur vite kanë galu nga jo që i ka zbrit shpaldja Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Tash para mendoj vetën se ku jemi na, para mendoj vetën se ku jemi na, në çfarë kohë të ahirus zamanit jemi, në kohën e fundit, në kohën e fitneve, ku njeriu nuk shpëton ndryshe vetëm se me sinceritet vërtet لما ديت ورتيت. هل ترى كيف لبسنا في الترائم اللبوس فابتسمنا للبرايا واختلينا في عبوسي.